përndër të 100 vjeturit të pavarësisë së Shqipërisë. Në Prizren janë zhvilluar shumë aktivitete të ndryshme, si sfilata me veshje kombëtare, me veshje kuqezi. Kënaqësia e fëmijëve, kush do ta marrë çmimin Miss Pavarësia? Kush do të marrë çmime të tjera në këtë festë madhështore? Ishin të shumta. Tashmë interneti është bërë shumë i përdorur edhe në webfaqen sdsv.at.ua, të cilën administron Skënderbej Sadikaj, ku dhe u zhvilluan konkurime të ndryshme me anë të fotove me veshje të ndryshme popullore. Ndërsa konkurimi i fundit ishte me foto dhe urimi më i mirë, ndërsa secila nga vajzat pjesëmarrëse kishte zbukuruar foton e saj me flamuj dhe me logo të ndryshme të 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Ndërkohë, ka arritur numri i klikimeve në këtë webfaqe më shumë se 120.000, po ashtu komente të ndryshme dhe urime pafund. Fituesja e këtij edicioni në Miss Pavarësia është vajza nga Drenica, Loreta Grantolli, Miss Talent, Vesa Berisha nga Suareka, Miss Eleganca, Zoja Tunaj nga Prizreni, Miss Fotogenia, Aurora Hamzaj nga Gjinoci. Kurorën e pavarësisë në sdstv.at.ua me anë të votimeve, ku numri i votimeve arriti mbi 3700 vota. Këtë konkurim e fitoi vajza 25 vjeçare nga Suareka, Era Elshan. Shqipëri, Alianca, Kuqezi. Of the World në prag të finales. Pak para finales së madhe të Miss Freedom of the World, kanë zbukuruar ambasadorët e paqes të 20 shteteve të ndryshme. Vajza të bukura, të cilat konkurrojnë njëra tjetrën drejt fitores së kurorës së Miss Freedom of the World. Vajzat nga shtete të ndryshme si Rusia, Venezuela, Greqia, Portugalia e të tjera, po vizitojnë Kosovën, vendet me rëndësi historike dhe kulturore. Finalja do të mbahet javën e fundit të nëntorit, duke ja dedikuar edicionin e dytë të Miss Freedom of the World, 100 vjetorit të pavarësisë dhe ditëlindjes së komandantit e legjendar. Përveç kësaj, organizatori i këtij eventi bukurie, Shpejtim Zeneli, shtoi se edicioni i dytë do të ketë dhe spektakël më të plot se sa herët e kaluara. Në këtë event bukurie do të morin 20 deri 25 shtete, sepse vitin e parë ka qenë 15 shtete, interesimi shteteve është në vazhdimi, është edicioni i dytë i Miss Freedom of the World. Kjo është edicion me karakter ndërkombëtar që Kosova ekziston dhe do ta trashëgon. Në këtë program artistik marrin pjesë bukuroshët nga gjithë bota, nga Rusia, nga Venezuela, shtete që nuk e kanë njohur Republikën e Kosovës dhe kjo është një lobim. Vajzat që kanë ardhur këtu do të bëjnë shëtitje rreth Kosovës, do të prezentohen me bukuritë e Kosovës, trashëgiminë dhe vlerat kulturore, turizmin e Kosovës, si dhe në fakt këto janë ambasadore të paqes dhe ambasadore që do të jenë një lobim i mirë për shtetin e ri të Kosovës në arenën ndërkombëtare. Në programin artistik do të ketë këngëtar nga Kosova, nga Shqipëria, nga Maqedonia, sepse çdo vit Miss Freedom është duke u zgjeruar si nga numri i shteteve dhe nga numri i programit artistik. Po ashtu ne intervistuam edhe dy nga konkurentet e kësaj gare, të cilat mes tjerash shprehen mendimin e tyre mbi vendin tonë. Hello, my name is Natalia. I'm from Russia. Along of time, I'm Greek. That's the same days I to visit Kosovo. And today my dream was true. I'm from Venezuela. I have here and last 1 week and enjoy this beautiful country. Prizren is a beautiful city, beautiful people, it's so cold and I love Kosovo. Kosova në këtë garë bukurie përfaqësohet edhe nga bukuroshja prizrenase, Sidrita Sadikaj, e cila ka përfaqësuar Kosovën në disa evente të ndryshme të bukurisë, brenda dhe jashtë vendit.